Por shohim se çfarë është parashikuar së ndodh gjatë kuvendit të thirrur nga kryesia e Partisë Demokratike, njoftuar për nesër në orën 11, ndajmë në këtë moment një bisedë me deputeten e Partisë Demokratike Oriola Pampuri, e cila ka nisur tashmë punën në terren. Zonja Pampuri, përshëndetje, mirë se vini në dy CNN. Faleminderit për kohën tuaj. Përshëndetje, faleminderit juve për ftesën. Zonja Pampuri, doja ta nisem me njoftimin që është drejtuar delegatëve nga Partia Demokratike, ku thuhet se pjesëmarrja në këtë kuvend do tregojë që interesi i demokratëve është mbi interesin personal të cilit do. Në fakt, cilat janë pritshmëritë tuaja? Çfarë pritet prodhoi kuvendi i nesërm? Në fakt, kuvendi i nesërm së pari do ketë një pjesëmarrje të jashtëzakonshme të antarësisë, pjesëmarrje të madhe. Sigurisht ne kemi njoftuar që kemi mbështetjet e antarësisë në përdeg, e kemi njoftuar që në fillim kur u mor vendimi për të bërë këtë kuvend të datës 18, dhe normalisht kuvendi nesër pritet të diskutojë çështje të rëndësishme, dhe kryesisht duke u bazuar në çështjet që ne kemi thuajse 3 muaj që i dëgjojmë të diskutohen në çdo ambient. Kuvendi është një ndër forumet, një ndër institucionet, ndër forumet më të rëndësishme të partisë, dhe aty do diskutohen çështjet më delikate, të cilat kanë mbushur mediat dhe me thënë të drejtën kanë zënë të gjitha. Rilidhemi edhe njerë me zonjën Pampuri, diskutojmë për kuvendin e ditës së nesërme, deputetet kanë zbritur në fakt në bazë. Zonjë Pampuri, jemi përsëri bashkë, patëm probleme në lidhjen me... Ka probleme me internetin? Pa. Rikthehemi gjithsesi. Se kuptoj pse. Okej. Dhe po thoja që kuvendi i ditës së nesërme do diskutoj çështjet më delikate dhe më të rëndësishme të cilat janë diskutuar për gjatë këtyre 2-3 muajve të fundit. Sigurisht, është një kuvend i jashtëzakonshëm, sepse neve kemi pak muaj që kemi mbledhur kuvendin, i cili ka zgjidhur dhe sigurisht ka zgjedhur këshillin kombëtar, më pas këshilli kombëtar ka zgjedhur kryesin, është kryetari që është zgjedhur me një antar një votë, kështu që ne kemi kryer këto zgjedhjet në Partinë Demokratike, por megjithatë kuvendi mund të thirret aq herë sa ndjehet nevoja, dhe këtë herë vendosi kryesia e vendosi që ishte e nevojshme që ato çështje të cilat diskutoheshin në ekrane, diskutoheshin, kishte çështje delikate të cilat duhet të diskutohen me antarësinë. Atëherë vendosëm që të merrnim këtë vendim për të mbledhur kuvendin me datë 18 dhjetor. A vjen ai edhe si një mënyrë për të rikonfirmuar pozitat apo mbështetjen ndaj zotit Basha? Mbështetja e zotit Basha nuk ka nevojë të rikonfirmohet në kuvendin e nesër. Mbështetja Basha është konfirmuar nga votimi që ka marrë një antar një votë dhe nga zgjedhja e tij. Mbështetja e zotit Basha është konfirmuar sigurisht edhe në kuvendin që ne mblodhëm dhe aty kishin të gjithë mundësinë të thonin fjalën e tyre dhe shumë pak thanë. Ne kemi një fjalim të Mark Markut i cili shprehu hapur esit apo kritika që kishte, dhe si Mark Marku kishte edhe të tjerë të cilët mund kishin mundësinë që të shprehnin kritika dhe pakënaqësit. Kishte hapësirë që të kishte Lulzim Basha të kishte dhe në krah dhe të tjerë personat të cilët mund të konkuronin për postin e kryetarit PD-s, gjë që nuk u bë. Tani Denisa, të bëjmë kuvende, sa herë që ka interesa, mund të kemë nesër një interes personal dhe mund të rrasë kuvendin, mund të rrasë antarësin, mund të mbledh firmat, mund të bëjë një kuvend, mund të rrasë një koleg tjetër imi, po nuk shkohet kështu me kuvende, sepse kuvendet tek e fundit nuk janë, nuk zgjidhin hallet që sot kanë qytetarët. Sot është varfëria, papunësia, probleme. Kështu që përsëri kemi pak probleme. Kemi shkëputje për shkak të internetit. Në fakt, nuk arrita kuptoj po, sepse. Mirë, zonja Pampuri, rikthehemi bashk. Në fakt, ju ishit të zënë gjatë ditës së sotme dhe në takimet që keni patur me bazën ndaj edhe komunikimi vjen. Kisha mundësi që të vija në studio. Për të ndalur pak tek terreni, çfarë mendoni se do të ndodhë nesër nga takimet që ju keni patur në bazë? Ju pyet sepse zoti Berisha mblodhi thuajse 5000 delegat një javë më parë, ndërkohë që ju thoni se do të mbledhim mbi 5000 nesër. Pra, nga shifrat bëhemi pak konfuz dhe nuk do të ishte as pak normale që ata që votuan për shkarkimin e zotit Basha të vinë nesër në kuvendin e thirrur prej vetë, apo jo? E çuditshme është, por që e para njëherë delegatët që ishin në atë tubim, në atë
Sigurisht që kishte ndërtarë që ishin antarë të preventive të degë dhe kishte ndër ata cilët ishin sekretarë të seksioneve, pa diskutim demokrat, por nuk u vërtetuan të tërë se si ishin dhe kush ishin. Pra nuk pati një proces transparent për të vërtetuar se cilët ishin vërtet ata. Ndërsa nesër janë të vërtetuar, janë lexuar për 2 orë gjysë emrat e antarëve, e delegatëve të cilët do të jenë pjesë e kuvendit të nesërm. Është një kuvend legjitim, është kuvendi i Partisë Demokratike, i cili do të mlidhet për shqyrtuar çështje të rëndësishme. Përse ajo që ne kemi marrë informacionin që ne kemi marrë në bazë nga takimi që kemi patur me delegatët që do të jenë prezente për nesër, do të ketë një pjesëmarrje të jashtëzakonshme dhe ju do të keni mundësinë ta ndiqni, ta transmetoni dhe besoj që kjo që unë them sot do të vërtetohet nesër. Zoja Pampuri, kush e ndan nga nesër se kush e ka legitimitetin mbi Partinë Demokratike? Nëse të dy palët vijnë të shprehni fitore, ju përmes kuvendit dhe ata përmes referendumit, kush e vendos më pas? Statuti i Partisë Demokratike është, si thua, kushtetuta e partisë. Është kushtetuta, çka kushtetut një shtet, ashtu është statuti i Partisë Demokratike. Partia Demokratike zgjedhet Partinë Demokratike, kryetari i Partisë Demokratike është zgjedhur një antar një votë. Dhe kështu që e drejta që ai të zgjidhet, sigurisht është me thirrjen e antarësisë legjitime, por besoj që është pas 4 vitesh, është zgjedhur. E drejta legjitime është mbi Partinë Demokratike reale, Partinë Demokratike të ligjshme, siç është kuvendi i nesërm. Dhe nuk e ndan asgjë përveç statutit legal, statutit ligjor, i cili në bazë të së cilit ka hecur çdo hap dhe është marrë çdo vendim nga Partia Demokratike. Çfarë ndodh nga nesër, zonja Pampuri, nëse komisioni i rithemelimit kthehet në seli pas numrimit të votave, ju çfarë do të bëni? Do mbyllni dyert, pasi jeni shprehur se selia e PD-s është shtëpia e të gjithë demokratëve në fakt? Denisa, selia e PD-s është selia e shtëpia e çdo demokrati. Dhe sigurisht dyert janë të hapura dhe ju e keni parë që në selinë e Partisë Demokratike hyjnë dalin demokrat çdo ditë dhe në çdo orë. Kështu që nuk është mbyllur për askënd, por nuk mund të ketë personat cilët vinë, hapin dyert dhe thonë dil ti se do hyj unë. Kjo nuk është legjitime. Jetojmë në një shtet, kemi ndërtuar, jemi munduar pavarësisht të gjitha vështirësive me të cilat sot po përballemi dhe pikërisht këtë duhet diskutonim sot, që duhet diskutonim mungesën e një shteti real ligjor, duhet diskutonim problematikat e sistemit ligjor, të cilat kanë ardhur këtu për shkak të keqëqeverisjes së Edi Ramës. Ne jetojmë në një shtet demokratik dhe në një shtet demokratik nuk ka uzurpime zyrash me forcë. Në një shtet demokratik ka ligje dhe në një parti ka statute dhe nuk mund të hym për të marrë zyrat. Ne mund të hym, mund të dalim si rat, si që kam hyrë unë, apo familjarët e mi kur mbështesnin të gjitha këto figura të cilat sot janë në foltore, kemi ardhur i ke... Në fakt, zonja Pampuri, nuk e di nëse më dëgjon, ne të paktën në pamjet e transmetuara të hënën, por edhe 2 ditë më parë, nuk pam uzurpim, në sensin, zoti Berisha dhe antarët e Komisionit për rithemelim erdhën pranë selis, zhvilluan një mbledhje, në fakt në një sallë pagarike, vetëm zoti Berisha ishte i ulur, sikurse dhe zonja Vokshi donte të zhvillonte një mbledhje me lidhjen e gruas, apo jo, ndërkohë ju keni nisur punën... Denisa, jo, nuk po flasë për këtë. Ne kishim nisur ditën që erdi zoti Berisha për të bërë mbledhje, ne kishim nisur një mbledhje për lidhjen demokratike të gruas, për zgjedhjet, për ishim borti, pa. Dhe ndërkohë një bord tjetër ishte për forumin rinor. Ndërkohë që ne kryem një zgjedhje, unë nuk them, mbledhje mund të zhvilloj kushdo nga antarët, nga deputetët, është e drejta e gjithë secilit. Por problemi që ndron këtu, në momentin që ne po zhvillonim zgjedhje, dera e zyrës sonë u godit 2 herë me shkelma dhe nuk më duk as pak normale se si mes njëri tjetrit të ndodhin këto ngjarje. Është pak sa e shëmtuar që të goditen 2 herë me shkelma, reagime të tilla, me thënë të drejtën, ne jemi të gjithë demokratë dhe nuk na shkon dhe nuk na ka hije sjellje të tilla mes njëri tjetrit. Në fund fare, të gjithë bashkë kemi një kundërshtar, kemi Edi Ramën dhe gjithë ky mllëv, gjithë kjo urrëtie ndaj njëri tjetrit, besoj që do të vlente jo urrëtie sepse ne jemi qytetarë, po gjithë ky mllëv dhe gjithë ky linçim
ndaj njëri tjetrit, besoj që do të ishte, nuk do të ishte i udhës të ishte mes nesh. Ne jemi demokratë, unë mendoj që e gjithë kjo duhet ishte një betejë përballë Edi Ramës. Dhe më vjen keq që jemi në pozita të tilla. Unë e them me bindje, Lulzim Basha është kryetari i Partisë Demokratike, zgjedhur një antar, një vot. Nesër kemi kuvendin e Partisë Demokratike dhe pas këtij kuvendi ne nisim opozitën përballë Edi Ramës. Ne nuk mund të vijojmë me kapriço dhe me situata të tilla dhe ta lëmë Edi Ramën të vijojë korrupsionin i qet, ta lëmë Edi Ramën të vijojë tenderat dhe konsensionet i qet dhe neve të merremi me njëri tjetrin. Për aq kohë sa merremi me njëri tjetrin, i hapim rrugë dhe i japim mundësi korrupsionit galopante Edi Ramës. Mbështetës të Zotit Berisha, ata që nesër ftojnë demokratët në referendum, janë shprehur, këtu flas edhe për antarët e komisionit për rithemelim Partisë Demokratike të dalë nga kuvendi 11 dhjetorit, janë shprehur se nga e hëna nisim punën në selinë e Partisë Demokratike. Mendoni se do të jetë një fundjavë qetë zonja Pampuri, duke njohur demokratët, duke njohur bazën, duke njohur mbështetjen për Zotin Basha, por edhe mbështetjen për Zotin Berisha? Ju do të shikoni një mbështetje të jashtëzakonshme nesër në kuvendin e datës 18 për kryetarin e Partisë Demokratike Zotin Basha. Do të shikoni një kuvend në cilin do të diskutohen çështjet e rëndësishme të partisë. Dhe do të shikoni një pas kuvend, pra pas datës 18, që do të vijojë një punë e cila do të ketë si do të përqendrohemi tek kundërshtari ynë politik që është Edi Rama. Asgjë tjetër nuk do të na cënoj punën tonë, e cila është një dhe një e vetme. Kundërshtari ynë politik Edi Rama. Është qëllimi i kuvendit nesër edhe shkarkimi Zotit Berisha, Paloka, Noka e të tjerë të gjithë grupit që mbështet Zotin Berisha? Partia Demokratike nuk shkarkon askënd. Partia Demokratike nuk preashton askënd. Dhe në Partinë Demokratike janë përpritur gjithkush. Por sigurisht aktet tilla nuk janë të hishme dhe nuk janë të hishme për ata të cilët i ndërmarrin. Por nga Partia Demokratike unë jam e bindur që nuk përjashtohet askund. Dhe me sa ju keni parë të gjitha këto akte të cilat janë ndërmarrë në gjithë këtë periudhë për gjatë 2-3 muajve të fundit, linçime, shpifje, të gjitha këto besoj që nuk kanë marrë një përgjigje negative apo si thuaç përjashtime kategorike nga Partia Demokratike. Jo, madje kanë marrë ju e keni parë të gjithë kolegët e mi, kemi marrë linçime të jashtëzakonshme që nga faqet tona në rrjetet sociale e deri në debatet që kanë qenë përballë në studio televizive. Askush nga ne nuk ka qenë nuk ka dhënë përgjigje negative dhe askush nga ne nuk është përgjigjur në të njëjtën mënyrë. Kjo besoj bën ndryshimin. Edhe një pyetje të fundit zonja Pampuri, a e ka sfumuar kjo përçarje le të themi opozitën shqiptare për një arsye shumë të thjeshtë? Dje në kuvend foli vetëm një deputet nga Partia Demokratike, ishte zonja Tabaku, në një seancë, ndërkohë ku majoranca duhet ishte në vështirësi, pasi ishte e parafill pas arrestimit të ish-ministrit Koka, ndërkohë që ishte një nga seancat më të qeta, ajo që ne pam. Jo, Denisa, sa po ka nisur inceneratorët, arrestimi zotit Koka është vetëm fillimi dhe nuk do të ketë seancat të qeta. Ishte vetëm fillimi. Dje, sigurisht kishim një seancë, foli zonja Tabaku, sepse ka një komision hetimor për inceneratorët, ajo e kryeson këtë komision, kështu që nuk do të ketë seancat të qeta. Betejë sapo ka nisur përsa i përket kësaj parlamenti, me Edi Ramën. Koka nuk është Lefter Koka gjithë aferave korruptive. Dhe ju këtë duhet a kuptoni, që pas kësaj, do të ketë seanca në cilat do të ketë përballje, seanca në cilat do të ketë denoncime dhe besoj që ju e kuptoni që nëse kapet njëri nga pjesëtarët e grupit të inceneratorëve, jeni të bindur që të tjerët do të vinë në radhë. Zojën Pampuri, faleminderit për kohën tuaj. Ju urojmë punime të mbarë të kuvendit ditën e nesërme dhe të shpresojmë që të prodhojë rezultatet e pritura për secilin apo për tjetrën palë për të dhënë fund kësaj krize në Partinë Demokratike. Denisa, dhe një gjë. Po. Ju kërkoj shumë ndjesë, për mua është kënaqësi të jem prezente në studiot e Radio CNN-it. Sot isha sigurisht ishte zonë. E kuptoj. Kërkoj ndjesë për internetin e dobët. Kënaqësi të jem me juve gjithnjë. Faleminderit. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit.